Kai kompleks piktoresk zviceran, prita të bëjt, skenën ju përpjekje e të rej diplomatike për të dhënë fund konfliktit më të madhë në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Djetra shtete dhe organizata kam paralemruar pjesmarje në samitin për paqe në Ukrajin më 15 dhe më 16 qëshor afër qytetit të Lucernit. Presidenti Ukrajinës, Volodymyr Zelenski, prita të diskutoj rreth kushteve të Kievit për paqe, mes luftës së vazhdueshme të Rusis kundër vendit të ti. Moska nuk është ftuar, por ka thënë se nuk do të kishte marrë pjesë në konferencë për shkak të propozimeve të Ukrainës për paqe. Megjithatë, Zvicra beson që samiti do ta shtrojë rrugën për bisedime të ardhshme për paqe, të cilat do ta përfshinin edhe Rusinë. Die Erwartungen an die Konferenz sind klar. Wir wollen einen breit abgestützten Prozess im Hinblick auf einen dauernden und nachhaltigen Frieden in der Ukraine anstoßen und damit die Voraussetzungen für einen zukünftigen Friedensgipfel unter Beteiligung Russlands schaffen. Gelingen wird das nur im Zusammenspiel der Nationen. Edhe njëra ndër partneret më të rëndësishme të Rusisë, Kina, ka thënë se nuk do të marrë pjesë në samit. Pavarësisht mungesave, disa ekspert e shohin konferencën si hap të rëndësishëm diplomatik nga Kievi për ta sinjalizuar angazhimin e tij për paqe. I think what the conference can do for Ukraine, which is the organizer of it and the driving force behind it, is indicate to a global audience that Ukraine cares about peace and wants there to be a peaceful resolution to the conflict, maybe not today, maybe not this summer, but to set that process in motion. And I think in that sense the gathering in Switzerland will be symbolically significant. Pjesmarrëse do të diskutojnë për formulën 10 pikëshe të Ukrainës për paqe, e cila përfshin rivendosjen e integritetit territorial të vendit, sigurinë përthamore, sigurinë ushqimore dhe lirimin e të gjithë të burgosurve dhe të dëbuarve, përfshir mijëra fëmijë që janë zhvendosur me forcë. Well, we all hope that this will be a step towards some sort of settlement, but I think that's unlikely given how far apart the two sides are. It's also not impossible that they would find some agreement on secondary issues, and that would be very encouraging. You know, one might be a prisoner exchange of some sort, particularly prisoners who are injured. Many peace negotiations begin with that step and then move towards more broader resolution of the conflict. Trupat ukrainase po vazhdojnë të zbrapsin avancimet ruse, teksa janë bërë më shumë se 2 vjet prej kur Moska nisi pushtimin e saj në shkallë të gjerë. Por Rusia së voni ka bërë përparime në rajonet lindore Kharkiv dhe Donetsk. Dhe Moska po vazhdojnë të sulmojnë infrastrukturën dhe ndërtesat civile në për qytetet e Ukrainës, përfshir portin e Odesës, budetit të zi. Vendet së datje nuk shojnë do një zgjidhje të lehtë për konfliktin. Здається, що не тому, що люди не хочуть, не тому, що вони не можуть, а тому, що обставини такі, і вони дуже обмежені в своїх можливостях. Я думаю, війна повинна закінчитись нашими кордонами справжніми. Ось тоді так. А смисл таких переговорів я не розумію. Вот если в России будет усталость воевать, а это надо пару миллионов потерять военных только. Надоело, хочется, да, мирно жить, спокойно жить, в хорошем государстве. Kievi e ka akuzuar Rusinë se po përpiqet ta sabotojë samitin, teksa ka thënë se Pekini po i ndihmon Moskës në përpjekjet e saj për ta penguar konferencën, një pretendim që Kina e mohon. Shtëpia e Bardhë ka thënë se nën presidentja Kamala Harris do t'i përfaqësojë Shtetet e Bashkuara. Mungesa e presidentit Joe Biden është parë nga disa analistë si zhgënjim për Kievin. Lista e plotë vendeve që do të marrin pjesë pritet të finalizohet një ditë para fillimit të samitit.